Çka, sot këna i bo një daily vlog, kështu që hajde një me mu. Po ja të regoj që duket pak lagja jem, që nësa bukur duket, tepër clean, shumë pastër. Edhe për ndryshe qika. Okej, atëherë, plani i ditës për sot është, kam e shku me bli një fletore, për me shkru se ChatGPT ja ka këshillu, jam të bo crazy me ChatGPT, po nejse. ChatGPT ja ma ka këshillu me bli një fletore për me shkru. Në ndë kam e shku me bli një serum për flok, se më do këtë, këtë jam bo vezveza, po më do këtë. Ja ka nisë më mro flok që tu. I'm crazy. Edhe në tre kam e shku me hongër buk. Edhe sikur të nështë shkoj të Rozmani ose Demi me kështu mos ka najse në interesant me bli, si gjithmonë. Ah. Pe boja një outfit of the day tepër të shpejt. Në fakt, veç po dar të nalë pjaka dhe. Që të e ku veshit këmishën e verdh, tepër nuanca e bukur, po më pëlqen edhe po më rrin tepër bukur, po më duket më personalisht. I ko vesh një pa pantallë zi, po nuk po shkojnë hiq. S'pja tregoj. Edhe për patika i kena qëtu. Oh my God! Edhe që qont. Vala prej Coach, tepër qonta po më pëlqen. Gjithmonë vi edhe e marr qëto një akullore, edhe gjithmonë e marr me jogurt. Ose me citron, ose me mango, ose me jogurt, po me jogurt nuk paska. Isholla mundet mu ma qita i njëri. Do akullore në kumor edhe dine si që kjo është akullorja ma e mirë në botë. Shumë e kanë të mirë se nuk është shumë e ftohtë. Edhe nuk është shumë e nxehtë. Po mendoj akullorja është e ftohtë, por nuk është ashtu shumë e ftohtë që e dhem goja çaq e ftohtë është. U knaqa. Jo mu që të me një park edhe peshia akullorën edhe shumë mirë se nuk paska shumë njerëz hiq. Po më pëlqen tepër shumë. Këtë pantallë i kom bo shkret me akullorën, nuk i di as që Shqipëri ka. Edhe guys, ku ka shumë frymë? Ku ka pak ftoft? Are busi që nuk më kanë librit. Ku ka pak ftoft? But it's okay, I like it. Pak shumë shumë. Okej, si ka tash po shkoj në farmaci edhe po këshyr mëso çaj serum, shpresoj që është, ose nuk e di jam e blia jo se e kam një në shtëpi. Ti që s'po du me argju por, ja diçka po vina në DM. Vara shtojna në DM, edhe po këshyrëm mos kanë pru diçka të ri. Shpresoj. Bon, qika, qëto ko kanë të sene të rija, po të që s'po më intereson kur gja heq. Do prej Catrice, i pas kanë qitë të rija, mos se di, ish pak më falni. Qëto do lip oil, si kër ato prej Gizu, amo i testova, nuk u kanë shumë mirë. Këto prej Essence që kom tregu janë shumë, shumë, shumë të lezetshme. Shumë të mira, do një me testu gjithë qysh. Op. Edhe loka për gisht, po unë masi nuk i lyj kërë thojt. Bon, guys, nuk paska kurgjo interesante. Jam të dosh me bje një blush është orange, që kjo prej Essence, po më do këtë tepër cute, ta këshyri me është testerja ju. Që kjo më do këtë koka nuanca në le. Wow, nuanca koka tepër e bukur. Si bu, si zhurli. Amo nuk po më do këtë mjaftu shumë i portokalli, qysh krejt nuancat po janë ma ka e kuqja. Unë jam të dosh me dosh, unë po du një nuancë ma të portokallt. Për shembull që kjo kish me qenë e mirë. Uf, po jo, apet është e mbyllt, diçka ma të qeltë. Dhe jam zbrita ku gjejq, kështu që po dalëm edhe po shkojna e ble qatë fletorën. Qëtu shumë ka të shqitoria. Qëtu po kanë të paloma. Ma të vogla, edhe kam nevoj për të që si paloma, s'po doja mi bli ajo. Uf, dëgjysh, po du mi argju njerë që ato tana mi bli qëtu. Qika këshini që ky blush bashkë që si natë që fare pe dueni ku ka tepër tepër i bukur. Amo dhe tërë dëgjysh. S'po du po më dhimen parët mi bli. Po e kam një, duke që në nancën e kam. Oh shit, të më rëmë po, ish pak. Në fakt se i kam shumë, s'po du me argju pare, s'po di. Edhe që ta blush aty për të mirë janë prej L'Orealit. Që kjo është shitorja ku po du me ble librën, ama më duket ku kam shil. Ah, ku kam shil. Okej, guys, ku kam shil. Po, s'ko dert. Okej, guys, kom ardhë në farmaci edhe jam interesu me, jo tregova me ble qatë serumin për flok. Unë jam veç të jesë, nuk i di as vetë ku jam të shku, po menej me shku me një park, me nejt pak, tana me shku me hongër buk. Se njerë për njerë nuk jem shumë unë, sidomos e hongra kullurën, plus drek ku më hongër vonë, nuk jam full unt. E urrej kur që jam të ecë edhe kur të dikush as nuk ecë ma për por, as nuk ecë ma për mas, dhe më thonë, që kë restorant po duket shumë i mirë, japonez, kinez, tajlandez, nuk e di. Qëtu pas një pizza, qëtu përballë kena një tjetër aziatik që kjo është shumë i mirë, jam ka një herë. Unë pëlqen ti mose. Edhe qëtu is drejt drejt, edhe ma në fund e ki një park, është shumë i mirë, është ekstrem i madh. Ki, kur gjë nuk i me bon diçka interesant. Kisha pas qef me konë do lojna. Halo fëmijëm, do me thonë, halo shkojna për parqe me lujt lojna. Edhe jam të dash me marrë një trotinet, edhe me mu vozit me trotinet veç kështu për qef. Qëne qëtu ka plot dezerte interesante. Qëne. Kena shumë baklava. Mu qëtu shumë ëmël, u më qenë pak tuk me tregu drejt, a peshe? Për shembull, janë dhe njerëz që i kanë tepër shumë qef, mu më gërdisin që kjo për shembull, po më qënë tugla, ble. Kej që të po më qënë tuk, që tonë kësha mujtë me hangër, që më duket interesant, që tonë, po, edhe qëtu, të njëjta ku kanë gati me qëtu. E qëtu tjerat shumë, shumë sheqerafta, din, shumë pa lidhje. Okej, qika, ma në fund ku më rri, normalisht unë shkoj të qaj porki që atje se ka ma pak veta. Po të shkoj jam të pritu me shku që atje, kështu që po të shkoj qik nej. Edhe veç po ulna. Problemi është që... Ish pak të kthej kamerën. Nuk... Ish më do që u rrëzu dikush me bicikl me trotinet. Që kështë thonë, problemi është që s'kam shumë bateri në telefon edhe kur nuk kam bateri, u më hyp një farë ankthi, nuk keni idin, u më hyp një farë ankthi, edhe, o zoti më, pse qëto fijet florve nuk janë të më nejt qysh duhet, like, oh, sot, nuk e di a janë fijet të reja, janë të fijet këpute, nuk e di kush mundet mu më tregu, nuk muj me dit. Bo, voila guys, Uish. Qështu duket parki këshëne? Ti bërë bukur, o? Që po thoni ju? Dielli e paska djek pak barin. E gjitha një holaq, që do edhe kështu nësa e mirë koka edhe s'koka kërkush. Që po vi edhe po zavit, në qëto kam u knaq krejt. Bo, qontën pelon qëto dikon në ofër se mujnë më vjella dhe kështu nësa interesant është. Ish pak që që të regoj që duket. Po mënej. Qysh bëhet. Hyp qëto, tak. Normalisht nëse është dikush me qëty është ma fort. Bo nëse po pështysha vetën iq. O, zoti, a mos koka shumë, normalisht të më konë ma e gjonë ma mirë është. Ja, s'më po zo veç na mirë, se s'pas ka kërë shumë shtys, po do këtë nice. Oh my God. Ja, me rraskapitur dhe shumë e lodhur. Do këtë pamja jam, tepër qetësuse, edhe pe këshyri qiellin që Bo, fakti kam sytë më shel. Veç të kish pas dikush më shty, isha knaq krejt. Qika pjellon se nuk kam bateri në telefon. Kështu që pjellon. Edhe kalon një ditë sa më të bukur, shihemi kur shkoj në shtëpi. Oh, i kum qitë zaftirës. What the fuck? Shit. Ish pak. O, zoti madh. Hi guys! Ok, qika më ka ardhë porosia, tepër shumë e vogël, dëna me gjithë qysh me bjerë diçka tjetër, atëherë, e kom unë një, sot kështu në ka që i vogël. Të marrë, like, i rash pishman që i ra qëtu. Një burger të vogël me peshk, fritat e mëdhaja, po unë nuk i kam shumë qef fritat. Si jo, el me nerv, janë të njerëz që të fol, janë të më bë nervoz ekstrem shumë. Nësa me nerv për ndroj venin. El me, largo. E diti shumë i keq, më falni njerëz, po s'ka dert. Atëherë, ju tregova hamburgeri që shumë i vogël edhe i kanë qitë vetë sos edhe peshk. Like, really, what the fuck? Nëse buka kështu shumë e shishme. Mos i shkon buka e mirë. Font. Që sos shumë i mirë, është i ëmbël edhe i gjalpë njëjtën kohë. Nein, nein, ich meine, da hat aber die hatten weniger Storys. Ja, in Zürich haben immer viel weniger Storys. Ja, weil ich glaube, jetzt in dem Theater, ich glaube, ich werde auch. Ich weiß nicht noch, wir hatten ja das Norway Wir hatten aber Zürich geguckt. In Zürich war das wirklich was wir hier. Also das war so, wir saßen ganz hinten und man hat kein, man hat nicht mitbekommen, ich sitze im Theater, das war so fixiert. Und dann waren wir für O, qika, tash jam në shpe edhe jam të shkëshur YouTube, po mënej, ta kam i këshur që është YouTube. Që e kam televizorin, apo vërjet ajo. Voila. Edhe të na masani, thash ta iki njerë make-upin, po, jo të regu drejt po pritoj. Edhe, voila, nuk e di. Edhe ka zgat make-upi tepër mirë, pra më prej orës 10 jam e ly me këshyri xixat halon sy janë. Seriozisht teni është Shirku veç u largu pak, po se kum fjet plus ditën. Nuk u bo ashtu pa lidhje. Buz halot lyme, wow. Bon, guys, sajde, ju uroj një ditë të bukur. Qika, jam të e këshyr një emision qëtu, një youtuber shumë interesant me kuzhinë. Veç pak të analizojnë. Jam të e këshyr, po, qika jam të e këshyr që të youtuber thirët Fast Good Cuisine. Edhe bën plot video, challenge, për shembull tash është i testu një tri shefat kuzhinës, kush pe bën më mirë. Shumë interesant. Ja u këshilloj nëse kuptoni frëngjisht. Voilà. Qika, kualiteti është horrib, shumë i keq. Pe ik me make-upin. Edhe pe bëja skincare-in edhe po shkojna po bëjmë me fjetë se jam e dekt. E dekt.